Dashi. Ndikuar nga yjet, jeta juaj në çift sot do të jetë shumë e ngrohtë dhe më e kënaqshme. Nuk do ndiheni keq për asnjë çast. Beqarët do fillojnë një lidhje pasionante me një person i cili deri më sot i kishte ngacmuar me mënyra nga më të ndryshmet. Ai kishte kohë që ndjente për ta. Sektori i financave do vazhdojë të mbetet i ekuilibruar për aq kohë sa ju jeni të kujdesshëm me shpenzimet. Deli. Ditë mbushur me vështirësi dhe pasnjëshme ka për të qenë kjo sotmja për çiftet. Për shumë gjëra nuk do arrijë dot një zgjidhje edhe pse të afërmit do t'ju gjenden pranë. Beqarët kanë shumë gjast të fillojnë një lidhje pasionante dhe afatgjatë. Çdo çast ka për të qenë fantastik. Në planin financiar do të bini gjithmonë si dhe petroli dhe gjendja do të mbetet e shkëlqyer. Binjakët. Nuk do të jeni shumë të disponueshëm ndaj partnerit tuaj gjatë kësaj dite, duke u ndjerë shpesh edhe vetëm. Ai mund të kërkojë udhëtim diku tjetër. Beqarët do të kenë disa njohje të reja, por nuk do të ndihen ende gati për të hedhur hapa. Buxhetin do arrini ta menaxhoni ashtu si duhet dhe nuk do t'ju dalë asnjë lloj problemi. Disa mund të kenë edhe përmirësim të situatës falë marrjes së një shpërbimi. Kafeja. Sot nuk do të ndodhë asgjë veçantë për juve që jeni në një lidhje. Bëni atë që do të ndjeni në çdo moment pa u shqetësuar për të ardhmen e largët. Beqarët do të kenë një ditë të paqëndrueshme dhe nuk do të ndihen ende gati për të filluar një lidhje. Financat do të dini si të organizoni në çdo moment, kështu që ky sektor do të vazhdojë të jetë gjithmonë i qëndrueshëm. Luani. Pas një periudhe të vrazhduar dhe në probleme të jetësjeshme, sot situata do të normalizohet për një të dashuruarit. Do të jeni më të logjikshëm, do i kuptoni gabimet dhe do hapni rrugë për pasojë. Beqarët nuk do mbajnë shumë mendje të kryen në një lidhje, sepse do të merren në një çështje të rëndësishme profesionale. Që financat janë të mira do të hiqni dorë nga shpenzimet për gjëra të panevojshme. Gjëresha. Vetëm çaste të bukura dhe të lumtura do të keni sot ju që jeni në një lidhje. Hatëmbërtit e së shkuarës do i lini gjatë gjithë kohës pas krave. Beqarët nuk do të jenë shumë në humor dhe mund të refuzojnë edhe disa festa që do t'ju bëhen. Për të përmirësuar financat, nuk do të luani me lëra fati, sepse keni për të humbur shumë të mëdha dhe do të ndiheni vërtet keq. Peshorja. Disa incidente të vogla mund të sjellin probleme afatgjata për juve që jeni në një lidhje. Do jeni të palogjikshëm të dipalët. Beqarët do të jenë gati edhe për aventura kalimtare. Mjafton që të mos qëndrojnë më të vetmuar si më parë. Disa mund të kenë edhe mundësi për lidhje serioze. Buxheti normal gjatë gjithë kohës do të ndodhë dhe situata do të ketë vetëm përmirësime të njëpasjeshme. Akrepi. Do të jeni shumë të zënë në punë gjatë kësaj dite dhe prandaj nuk do të keni kohë të lirë që të përkushtoheni atij që keni në krah. Me mira do të jetë që të shpjegoni situatën në detaje në mënyrë që të mos lindin pakënaqësi. Beqarët do marrin gjërat si të vinë dhe disa mund të jenë në fat. Me shpenzime do të jeni më të moderuar në mënyrë që gjendja mos të ketë rënditje. Shigjetari. Do qëndroni shumë besnik partnerit tuaj gjatë kësaj dite dhe nuk do të tundoheni as nga disa oferta fantastike që mund t'ju bëjë dikush. Beqarët do të bëjnë mirë të reflektojnë gjëra gjatë e të mos nxitohen para se të hedhin hapa. Jo çdo gjë është ashtu siç duket në pamje të parë. Ekuilibri financiar mund të ketë ndonjë tronditje të vogël, por asgjë për t'u alarmuar. Bëqapi. Ju të dashuruarit nuk do të ndiheni shumë mirë sot dhe do të keni dyshime për ndjenjat kundrejt partnerit. Qëndroni pak kohë me qetësi dhe reflektoni me kujdes për ato që vërtet doni të bëni. Beqarët do të kenë një ditë të mbushur me çaste të lumtura dhe do të ndihen për mrekulli. Në planin financiar nuk duhet të ndërmerrni rreziqe të mëdha vetëm për ta përmirësuar situatën, sepse ndonjëherë nuk i dalin të papritura të pakëndshme. Ujori. Do jeni regjistrar të vërtetë ju të dashuruarit sot dhe do ndryshoni tërësisht gjendjen në të cilën ndodheni. Gjithçka me sysh dhe atij që keni në krah ka për të qenë jashtëzakonshme. Beqarët do të kalojnë momente shumë të bukura edhe pse jo të gjithë do ta kërkojnë personin ideal. Buxheti nuk do të jetë i keq, megjithëse sa më pak rreziqe të ndërmerrni, aq më mirë do të jetë. Peshqit. Ditë shumë monotone do të jetë kjo sotja për juve që jeni në një lidhje. Shpesh do ndiheni vërtet keq dhe nuk do dini çfarë të bëni që të ndryshoni gjendjen. Beqarët do ndihen plotësisht të bërtisur nga yjet dhe në disa momente do të ndihen keq. Buxheti do kërkojë më tepër vëmendje dhe për kujdes. Po filluan problemet, situata mund të dalë jashtë kontrollit për shumë kohë.